Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Next Biz sezoni 3. Në duke qenë se kam pas shumë pyetje nga ju dhe shumë kanë shkruar në inboxin tim, shumë kanë komentuar në YouTube, unë kam bërë një përmbledhje të pyetjeve më interesante, më pikante tuaja dhe duaj që t'i përgjigjim tani live tek ju. Pyetja e parë, kur duhet punësuar një business coach? A kjo është një pyetje shumë interesante, unë falenderoj shumë që ti ke bërë këtë pyetje dhe normalisht gjëja e parë që një biznesmen thotë është e shiko, kur duhet punësuar një business coach? Kur unë të kem arritë suksesin, kur unë të kem shku në një sukses në nivellit lartë, atëherë duhet ta punësoj, kam luksin ta punësoj, apo duhet në fillim? Minjëherë më vjen në mendje shembulli i arkitektit edhe unë do thoja që në qëse ti duke ndërtuar një gradacel të madhe, është një 45 kaç që ti për ndërto. Kur do ta marrësh arkitekt? Kur ti e ke ndërtuar, apo që në fillimet e tua? Thelbi është i tillë që në momentin që ti mendon që je gati për një business coach, do të thotë që është momenti që ti je ndërgjegjësuar, që shikoj, gjërat nuk bëhen vetëm. Duhet patjetër një person i cili të mund të të drejtojë ose të bëjë një guid se si të shkosh më tepër. Qëse ti je një biznesmen që ke ndaluar, ke disa vite që po strapacohesh, po zvarritesh dhe po ke një nivel xhiro i cili nuk është ai i pritshmërive të tua, do thotë që ka ardhur momenti që ti të punosh një business coach. Një person i cili ta shohë biznesin tënd nga jashtë, i ta shohë biznesin tënd nga një perspektivë tjetër. Jo nga ajo e jotja, sepse ajo e jotja është ajo e jotja që ti e ke gjatë gjithë kohës dhe ty të duhet një mendim ndryshe. Kështu që në momentin që ti mendon veten që ti do të ndërtosh një biznes, pra një gradacel të madhe 45 kate, 50 kate, atëherë kur mendon ti që është ideali e duhur për të marrë një arkitekt, të pres, të shkarkosh librin që unë kam përgatitur për ty, dhe aty do të kuptosh më tej në lidhje me disa gjëra specifike që një biznes ka nevojë, ose më saktë, shëndeti një biznesi ka nevojë. Business check-up është një checklist ku ti mund të pikëzosh biznesin tënd dhe mund t'i japësh ato pikë të cilat vërtet mendon që ti i ke kapur. Dhe çështja është që ky biznes sa gjatë do të rrijë në treg. Okay? Të pres, shkruaj më poshtë dhe bashkë do flasim në telefon.